Universiteti Amerikan për Paqen Globale ka nderuar me titullin e lartë Doktor Honoris Causa për marrëdhënien ndërqeveritare dhe humanitet presidentin e Unionit të ish të burgosurve dhe të përndjekurve politik të Shqipërisë, zotin Besim Ndregjoni, duke njohur shërbimin e tij të përkushtuar dhe vetmohues ndaj proceseve të paqes dhe pajtimit në Shqipëri. Eventi u mbajt nën kujdesin e veçantë të misionit të diplomatik për paqe dhe prosperitet, me pjesëmarrjen e personaliteteve nga sfera publike. Tashmë Doktor Besim Ndregjoni vazhdon të jetë edhe sot e kësaj dite një legendë në lidhje me mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të njerëzit. Presidenti i Unionit të ish të burgosurve dhe të përndjekurve politik të Shqipërisë tha se ndihet krenar që gjithë jetën e tij ja ka dedikuar zërave që nuk mundon kurrë të dëgjoheshin, pasi u shtypën në regjimin e egër komunist. Me këtë titull që më zhdon mu, u jepet 4500 zhdukurve diktaturës komuniste. U jepet 36000 burrave grave që u burgosën për liri. U jepet 50000 familje që u internuan thjesht se deshën liri. U jepet kësaj shtrese fisnike kombëtare që përpara Zotit dhe përpara plumbit ata thoshin: ne jemi me Zotin, ne jemi me lirin, plumbi let na marrë jetën, por morali nuk na e merr. Titullin Doktor Honoris Causa Besim Ndregjonit ja dorëzoi koloneli amerikan në pension Doktor Randell Torn, i specializuar në fushën e sigurisë dhe paqes, i cili bashkëpunon me strukturat e misioneve prestigjioze ndërkombëtare për të sjellë paqen dhe sigurinë kudo në botë. Ftoi Doktor Koronel Torno ta dorëzoi. Në një intervistë për News 24 ai tha se jeta e Besim Ndregjonit është dëshmi e detyrës vetmohuese që ai ka ndërmarrë për të siguruar që zërat e mira të përndjekurve politik të dëgjohen me shpresën e shenjtë se kombi do ta kujtojë shtypjen e egër komuniste. Zoti Besim Ndregjoni i tha në fjalim se këtë vlerësim të lartë kanë marrë jo vetëm ai, por edhe për 45000 të zhdukurve nga diktatura komuniste që ai përfaqëson. Ai ka kaluar jetën e tij duke mbrojtur ata njerëz që nuk mund të flisnin për veten e tyre. Është një punë e mbushur me përkushtim dhe sakrifica. Ai është zëri i atyre që kanë vuajtur në një regjim të egër. Ai e meriton këtë titull, nuk mendoj dikë tjetër që e meriton këtë. Ai e ka provuar se çfarë mund të bëjë përmes veprës së tij. Në emër të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Pasha u lexua edhe përshëndetja e tij me rastin e vlerësimit me titullin e lartë Doktor Honoris Causa të Ndregjonit. Partia Demokratike thot Pasha u është përjetë mirënjohës burrave dhe grave që sakrifikuan veten e tyre, që në vitet 90 shqiptarët të prekrin ëndrrën e lirisë dhe demokracisë.